Doktor. A kaž prej sad ćemo onda me uzđu. Šta zove? A kini smi? Një rëfim bja stridin, i cili bën gjithçka ka në dorë për të shëruar vajzën e tij Zanën, e cila ka muaj që është në kom nga një aksident. Me regjitë Arsim Halilit, Gjumë dhe Dashuri, këtë të shtu në orën 21:15 në Klan Kosova.